Fundoset Basha dhe Kryemadhi. Zyrtari i lartë amerikan bën lëvizjen e radhës dhe lëshon thirrjen e fortë. Zyrtari i lartë amerikan bën lëvizjen e radhës dhe lëshon thirrjen e fortë. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit ka përsëritur qëndrimin e Washingtonit sa i përket zhvillimeve politike në Shqipëri. Tha sot në një takim me gazetarët se Shqipëria ka një qeveri legjitime, ai u shpreh se opozita ka përgjegjësi të marrë pjesë në zgjedhjet e qershorit 2019. Jam i sigurt se kjo qeveri do ta çojë vendin tuaj përpara dhe se do të vijojë rrugën e reformave. Unë inkurajoj të gjitha partitë që të marrin pjesë në zgjedhjet e qershorit. Sa i përket ndikimit rus, dua t'ju them se Shqipëria është një target i vështirë për Moskën, mësoi të ketë thënë Palmer ndër të tjera. Zyrtari i lartë i dashur shpreh se nuk është në Tiranë për të negociuar krizën politike, por tha se djegja e mandateve nuk është zgjidhje. Nuk është zgjidhje djegja e mandateve nga opozita, duhet të gjejë një mënyrë për të marrë pjesë në zgjedhje. Do të ishte fatkeqësi nëse opozita nuk do të merrte pjesë në këtë proces demokratik. Përgjegjësi e opozitës është të marrë pjesë në zgjedhjet e qershorit dhe të ndaj vizionin e saj me mbështetësit dhe të punojë fort për të fituar zgjedhjet, ka thënë ai. Zëdhënës ndihmës sekretari i shtetit për Europën Matthew Palmer ndodhet në Tiranë prej ditës së djeshme ku takua me kryeministrin Edi Rama, ndërsa sot do të vijojë takimet me presidentin Ilir Meta dhe drejtues të opozitës.